Unë nuk e dhash rrugën e zgjidhjes duke u marrë me individin konkret. Unë kam qenë gjithmonë për zgjidhjet e qëndrueshme kushtetuese. Dikur në një studie tjetër, unë kam thonë dhe këtë që këta nuk e kanë vullnetin për të riparë sistemin politik në Shqipëri. Se kanë. Po del pyetja, kështu do vazhdohet? Në atë emision unë jam drejtuar partnerëve kryesorë që ta ndihmojnë Shqipërinë dhe politikën shqiptare pikërisht në këtë pikë. Duke mbështetur nevojën e korrigjimit të ndryshimeve kushtetuese që do ta bënin Shqipërinë realisht një vend me republikë parlamentare, një vend kur procesin zgjedhor të mos ta kontrollojnë partitë politike. Deri tani e ke bipartizan apo jo, në çdo nivel. Kur partitë politike mos kthehen në monopole politike të kryetarëve të partive, dhe mënyra e zgjedhjes së institucioneve të jetë në mënyrë demokratike, jo fituesi i merr të tëra. Se kjo rregull apo jo? Pra, ne si pa e kuptuar po shkojmë në këtë drejtim. Unë, brënda për brënda, duke njofë shumë mirë situatën brënda, nuk ka gjeste kalorësiake për thënë, hajde ta bëjmë, të shkojmë këtu, jo. Rama nuk e bënë, sepse është në komoditet. A i tjetëri nuk ka kurajën ta pranoj gabim që ka bërë. Legjë se... Dhe është në komoditet. Por legjë nuk e ka, absolutisht, është në komoditet. Se ka një fjalë që nuk është për studion. Ka një fjalë që nuk është për studion. Edhe ashtu edhe krenarë, kuptati? Nuk shkop. Qa po themi? Po themi, lej flukset politike të hecin. Lej se vetë vetiu e kryon terreni frymën demokratike. Nuk këta janë individ që vetëm pengojnë. Do thoni, unë jam i motivuar të flasë vetëm këtë mënyrë, jo, ma po të rëgoj një realitet. Këj realiteti është ky. Dhe këtë bisedë unë e bëj me ju, për të qenë në regull me përgjigjet e mija, ka shijush, në respekt për dhe tuje, por për t'i thonë dhe ati publiku që ende është në rësirë, shlironi. Një pjesë e njerëzve sigurisht kanë ikë, një pjesë janë këtu dhe nuk shkojnë për të votuar. Një pjesë votojnë atje ku duhet votojnë dhe duhet të bëjnë një sqarim që është esencial për pozicionin tim. Unë jam një i djath i moderuar, pra jam i qëndrës djath dhe nuk flasë si konvencion në bisedat politike, shodhë sa unë jam i djathë dhe tjerët janë të majtë, sepse unë kam pas bashkëpunime shumë të fryqme, transparente. Edhe me të majtë. Edhe me të majtë në parlament. Edhe majta ka burra shumë të mirë. Jo, jo, nuk e diskutoj. Apo, ka autoritete, ka personalitete, sikur se në çdo formacion ka dhe kështu dhe ashtu. Pra nuk ndahen gjërat shumë. Kur unë kam thonë që jam në linjën time tradicionale i djathë, kam pas parasysh parimet konservatore, të familjes, të pronës, të historisë persekucionit, të bindjes që unë kam në raport për shtetë-shtetë, të bindjes që kam për shtetin, jam i parim që vetëm shteti, një shteti fort, garanton sigurinë dhe mirëqenien e qytetarëve.